Ministri i Arsimit Ogerta Manastirliu lajmëroi rritje pagash për mësuesit. Këtë deklaratë ministri e bëri gjatë përurimit të një shkolle të re në Vaqarr. Viti 2024, duke filluar nga muaji korrik, do të jetë viti ku për mësuesit ne do të kemi rritjen e konsiderueshme të pagave të mësuesve, një patjetër një rritje të jetë merituar për gjithë punën, profesionalizmin tuaj, angazhimin tuaj, sakrificat tuaja. Kryebashkiaku i Tiranës, Erion Velia, i tha se shkolla e bashkuar Bedri Llagami do të shërbej edhe si qendër komunitare. Nuk kemi ndërtuar vetëm ca mure me llaçe tulla apo xhama dhe dritare. Kemi ndërtuar një komunitet. Po unë besoj që për çdo prind të pasurit të fëmijës, ke obori shkollës tek një ambient i sigurt, tek një shtëpi e dytë, ofron një garanci sigurie të jashtëzakonshme. Kreu i bashkisë tha se puna për ndërtimin e institucioneve të reja arsimore do të vijojë edhe në zonat e tjera, si tek Astiri, në Sauk apo në zonën Alidemi. Ne do të fillojmë 4 shkolla tek Astiri. Të njëjtën gjë duam të bëjmë tek zona liçenit tha. E vetmja mënyrë që ne të çlirojmë gjimnazin e fundit në Tiranë me 2 turne është Ismail Qemali të lirohet nga nxënësit që vinë nga zona e Saukut dhe zona Alidemit, kështu që kemi përgatitur 2 terrene. Kryebashkiaku ftoi shoqatat dhe ekipet sportive që të aplikojnë për të shfrytzuar mjediset e këtyre shkollave për aktivitete pas mësimit, ndërkohë Ministria e Arsimit parashikon që gjatë vitit shkollor 2024-2025 të përfundojë rehabilitimi dhe modernizimi 100 shkollave.